ti ishte me makinën e tij, është pikërisht kjo video ekskluzive që ne po transmetojmë këto momente për të shpjeguar dinamikën. Në makinën e bardhë është Mikel Mehmeti, i cili është qelluar disa herë nga një makinë Forestrat. Makina pasi ka qelluar rreth 5 herë fillimisht, është plagosur në këtë moment Mikel Mehmeti, ka marrë 2 plumba në trup. Automjeti atë natorve rikthehet përsëri në vendin në skenën e vendin e ngjarjes dhe ndalon para automjetit përsëri dhe rifillon dhe një qëllon dhe një herë në drejtim të saj duke shtuar akoma dhe më shumë plumba në drejtim të makinës Audi ku ndodhej Mikel. Për të siguruar që e kanë ekzekutuar. Për të siguruar që kanë ekzekutuar. Kjo është një video ekskluzive që ne po transmetojmë në këtë moment, ndërkohë që pavarësisht autorët duhet të ishin të sigurt që kishin vrarë, këto janë pamjet kur Mikel Mehmeti del nga automjeti i tij dhe në shohim që është i plagosur. Është i plagosur. Janë tre plumba apo janë tre plumba që është i plagosur. Një në pjesën e barkut, në shpatull, po kështu edhe në gjoks dhe ka kërkuar ndihmë në ato momente, për disa sekonda ka qëndruar i vetëm gjithu me makinën, i shtrirë në tokë dhe duke kërkuar ndihmë. Do të shohim pak momente më vonë që do të afrohen dhe qytetarë të tjerë, të cilët do t'i ofrojnë ndihmë dhe do ta transportojnë drejt spitalit të Vlorës. Dhe një herë kjo është video që nga momenti shkohet sa afrohet një automjet direkt që qëllon në drejtim të Mikel Mehmetit, i cili është në vendin e shoferit. Pasi ka qëlluar një herë, makina Forestrat merë kthesën për të larguar, por kthesë sërisht. Kthesë dhe njerë sërisht, bën në esën pas dhe me njerë shkon tek makina ku ishte Mikel Mehmeti që shplagosur në gështonat e para. Afrohet për sërisht, në esje që dhonë sërisht në drejtim të Mikel Mehmeti. Sa plumba mori automjeti? Automjeti ka marrë më shumë se 10 plumba, 3 prej këtyre plumbave kanë në trupin e Mikel Mehmetit, ndërkohë që ai ka arritur të mbijetojë atentatin.